Si kam ne jo tani hap emision nga fillimi që duhet bëjmë në javën tjetër. U bë tërkuz kjo po. Vret mes Tiranës. Po kjo ajo zonë ikën. Vjedhin kjo ajo zonë, zhduke palëngjur. Po këtë radhë fa kaq sukses. E di sa më tha dikur sot. Është bërë zona tha si tre këndshi Bermudës. Dhe po ka një sukses këtë radhë. Ë ka një sukses këtë radhë që këtë radhë nuk kemi më shprehen ai duhet të ikën drejtim paditur. Por e dim që ai duhet të ikë nga rruga e dudëve, se çu tha dhe kërkoi policisë, ha? Kjo që e bukur. Ky ishte super statusi. O Blen thot për të marrë një kredi të vogël të kërkojnë gjithë fisin me firmos. Për transportu miliona euro duhen 4 pleq. Kjo ishte shumë e bukur. Atëherë un falenderoj 7 ftuarit. Ne do kalojmë spotet e dyta publicitare. Mirë pas